Mbrëma dhe mi së takomi në emisionin Debati Lirë, për sonde të flasim nga kriza në krizë, pra mos formimi institucioneve të Kosovës, tashmë ka dështuar për herë të 25 në kuvend të Kosovës po i shohim deputetët të cilët shkojnë për të u regjistruar, por në fakt jo edhe për të kryer punë. Pashtu kemi edhe temën tjetër që kriza po sjell krizë, pra kriza e mos formimit të institucioneve po sjell edhe krizën tjetër ekonomike, ku do të flasim me Ali Sefajn dhe Mustafa Kadrian, po e prezantojmë nga ana djathtë me profën Mustafa Imam Iserde. Dhe po ashtu me Ali Sefaj, Imam Iserde. Imam Iserde. Atëherë po fillojmë me Ali Sefaj, nga kriza në krizë, kështu e thashun për shkak se kriza e mos formimit të institucioneve të Kosovës po sjell edhe kriza të tjera, përveç humbjes së fundeve nga Bashkimi Evropian e të tjera, njëkohësisht tashmë kemi edhe probleme tjera që po sillen. Ka dështuar për herë 25. Tash do thonë numri më nuk është shumë i rëndësishëm, pasi që menduan fillim që të shkojnë 1, 2, 3, 4, por që tashmë së duket edhe deputetët kanë pasur rrugë normale me shku deri në kuvend, me u regjistru dhe pastaj me dal menda 1 orë apo 1 orë gjysmë. Çfarë po ndodh me mos formimin e institucioneve të Kosovës? Herën e kaluar kemi diskutuar ku është fajtori, pak a shumë po dihet, por çfarë të bëjmë tash? Kur i kanë vogël, i kanë disa lojna, po kryesisht i kanë luajt vajzat. Domthonë kanë luajt çilerës ose kanë luajt tezësh. Domthonë deri në këtë nivel e kanë pru kuvendin e Republikës Kosovës, e që e kish shpërnda dikush një ditë në internet, tha derisa e gjeta Digitalonin, tha përfundoj seanca. Thjesht qëllimi i kryeministrit si duket ka qenë për ta sjell kuvendin e Kosovës në këtë nivel, e pastaj kur të sjellsh kuvendin e Kosovës në kësi niveli, me këtë nivel përfaqësimi, ne jemi po them gjenerate mesme, që moj men mirë kuvendin e Kosovës të vitit 2010 e tutje, ka pas krejt tjetër nivel përfaqësimi dhe jam i bindur 100% që kur nuk do të kishin lejuar të ndodhnin këso lojna, domthonë ta sjellësh kuvendit në këtë drejgje. Ndërsa të flasësh për humbjen e fondeve, krizën ekonomike të ngjashme, dikush që në jetën e tij nuk e ka marrë 1 euro jashtë angazhimit politik dhe publik, nuk besoj që e merr si shqetësim, për arsye se ai nuk e di sa vështirë, si thot populli, fitohet leku dhe sa shumë vështirësi duhet për të mbajt gjallë një biznes, për të gjeneru vendet pune, për të mujt me dhon punëtorëve rroga dhe veçmas për të mujt me pagu taksa. Insistimi i shumicës parlamentare për me kalu një kandidate për kryetarin e kuvendit që nuk i ka vota, thjesht është sa me ble ma shumë kohë për me shpresu që kanë me u lodhë, ose ka më bë bajat kjo punë. Kandidatja apo partia? Nuk i ka votat partia. Në rast se i ka votat partia, e nuk i jep kandidatës, i bjen që Albin Kurti nuk është e interesuar për me opozita po thotë që mund ta votojmë, për shembull Glau Kunjufcën është një figurë unifikuese sipas tyre të pak. Po realisht sipas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, partisë fituese apo koalicionit fitues i takon propozimi i mandatorit. Po ajo veç që ty takon propozimi, nuk nënkupton që kandidati yt duhet në mënyrë automatike për mu zgjedhë, se në të kundërtën nuk do të kesh nevojë për zgjedhje. Do të thuaj partisë politike i takon mandatori dhe nuk ka nevojë për zgjedhje, për arsye se në Kushtetutën e Republikës Kosovës, në dispozitat ku flet për kryetarin e kuvendit, thotë duhet shumica e deputetëve të kuvendit. E ai që si ka 61 vota, duhet me ndërru kandidatin për mi bo 61 vota, ose në rast se i ka Albini për vetje dhe nuk ja jap Albolenc, atëherë ata kanë konflikte të mbrëmshme, qoftë edhe ndërpartijake që nuk mund t'i dinë. Cilo është alternativa për me kalu që të ngërsh politik nga opozita, në fakt Alianca dhe disa deputet po thonë që duhet me dërgu, në fatikisht nëse s'gabojmë ka dërgu në gjykatën kushtetuese, me qenë se ka një aktgjykim nga gjykata kushtetuese. Çfarë po kërkohet tash dhe cili është ai opsioni me kalu nga ky ngërsh politik, apo do të kalojmë edhe këtë pushim veror? Në fakt ata pushim janë, por mazyrtarisht do të deri në vjesht. Në aktgjykimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, me cilin mandatari i ka taku partisë fituese, njëkohësisht edhe është bo preferenciale kjo që i takon edhe kryetari i kuvendit, mirë po për kryetarin e kuvendit nuk kanë dhënë afat
sa ka mundësi partia fituese ta mbaj kuvendin të bllokuar me një kandidaturë. Sa është afati? A është 30 ditë, a është 15 ditë, a është 45 ditë, a është 60 ditë? Thjesht nuk ka një afat kohor të limituar. Këtu janë dy mundësi, që partia në vërtet 3, partia fituese ta ndroj kandidatin, që partitë opozitare t'i bojnë lëshime qeverisë, që ta votojnë kryetarin e kuvendit dhe të shkohet një hap tutje, apo e treta, që do të ishte sipas meje, do duhet të kishte protesta ose që ata mos t'i lejojnë të hynë në kuvend hiç, ose qytetarët ta rrethojnë kuvendin e Kosovës dhe të mos i lanë për të dalë jashtë kuvendi pa e zgjedh këtë ngërç, për arsye se kjo është i kushtu buxhetit Kosovës qindra miliona euro, e që ata zotnit që janë aty marrin pare për ditë edhe nuk lodhen me impaktin që ka me prodhunese një që së ndlodhe dhe qeveritë paraprake për marrëveshje dhe kontratat që i kanë nënshkru, e sot ne duhet t'i pagujmë ato obligime financiare. Atëherë, prof, si keni pa këtë ngërç politik për 25 tentimet e tilla, njëkohësisht edhe pjesën tjetër që e tha Alia Kalimti, pra ka kosën e vet në aspektin ekonomik. Në dështo mund të lidh me Alin që përmendet që në ndru kandidatën ose këtë anën tjetër jo ekstreme, por që me marrë me një familje populli. Nuk i di pse ka qenë më herët, pse nuk po shkon kë me një koalicion para se më shku kuvend. Me që përshet që si ka numrat, sikur se gjithë praktika mbas lufte që ka qenë, do të më bëni koalicion para sikur se ka qenë pani. Nuk i kish numër, nuk shojken kuvend. E murë akërën atë kodë, dhe mori dhe thot, akërën edhe i bani numrat, shkojnë kuvend, e zgjidhi problemin e kryetarit, e qeverisë të gjitha. Por është diçka që më në që alternativë ma mirë do të ishte me bani koalicion me një ex-parti që është në parlament. Nisma e fatmilimet, po se duket Pazani është më i shtrenjtë se sa mund të jep një tjetrës. Nëse flasëm për kësi momentume, më vlerëse që sa shumë e ka shit vetën Pacollën në atë kote pani, as Fatmiri së nështë të shit. Nëse marrëm i bazën e numërëve, se i ka tash Fatmiri dhe në atë kohë Pacolli. Edhe nga Nisma edhe nga BV-ja kam pranu që ka pas diskutime, por nuk është arritur një marrëveshje. Edhe përmendja Alie, po dhe është e tjetër që nuk ja kanë me bërsh me ja votu pa pos asnjë koalicion. Plus nuk i ka numëret. Kë, thot, në një familje kë po sillet VV-ja dhe lideri VV sikur se mja pos bërgj shoqëria, mja pos bërgj partitë opozitare mja votu në kandidatin. Ti demokracia të jep mundësinë me shku në zgjedhje. Ke dali i pari, ti tash të topi mbetet e ti se çka duhet bësh. S'po me këtan mbas praktika deri të tanishme. Pa hyrë në atë pjesën që si do ta kishte vlerësuar gjykata kushtetuese që nuk po du në atë pjesë më ngarku më shumë veten as opinionin, por që impaktin që be ka të pjesa e ekonomisë, përveç që nuk po kryen në fakt institucionet që këmë bë punë të hajrit, po edhe me çdo punë që pikon detyrë, kjo të bë në fakt probleme për ekonominë e vendit, sepse edhe çdo mekanizma që bika zorrën e këta, nuk është të bëj hajër ekonomisë, përkundrazi është të bën në fakt problem ekonomisë, bërit biznes me rastin e tarifave të energjisë elektrike. Aq më shumë që nëse flasëm do të prej nënshkurtit, deri me tani për tani hynim në muajin qershor, në që tash në fund qershor të bëjë rishikimi i buxhetit, që me qërë çka kemi punu deri këtë muaj dhe me vazhdu ato muaj tjerë, çka i mbesin vitit, por që mund ta merrem me mend, do thotë na urejën qershor të zgjidhen institucionet, të mandatohen, që në këtë rast do të kja qeveria në detyrë dihen do thotë ato fare që i ka kompetenca shumë kufizuara, e para së gjithësh. Pra që 3 muaj ka marrë deputet rroga? Po ashtu bëja atë paralajmërimin që do t'i heki masat, ja dha me njëherë do thotë atë, si me thonë, kushtet që ti do të mi bëjë institucionet për mi hekë do thotë masat. Pra në këtë drejtim është diçka që një hap e para do t'i kryon institucionet, t'i kthehet punës, do thotë mandatohet qeveria, t'i merr kompetencat, kush do të qoftë që bën fakt mandatar, pa marrë parasysh, edhe pse më vlerësoj që kryeministri Kurti nuk i ka me derë askon, sepse mënyra e sjelljes tij, gjuha e tina, e vrash, ky nuk din të marrë në raport e maskën, përderisa ky e shes çdo kënd,
armik të tia dhe në fakt të kërkon për i dikoj, thot, kush ta ka më bërgjë ty, thot, ti ofendon, ti sillesh keq dhe prap kërkon nga ata ti që sillesh keq, dhe thot, dherë me tane përveç oponentëve politikë që po marrëm si të mirë qenë, që oponentët politikë mund me pas si farlaj fërkime, por të thot edhe organizatat që si nuk kanë baj drejt për drejt me ta, ky i ofendan, dhe erdhëm në këtë pikë që rasti fundit të me ta krahasu ty një kategoritë biznesit që ndikojnë mas shumë të narkën e shtetit, me ta krahasu me barrikadat e Beriut, me kriminalet. Do të thasi për çështjen e barrikadave që tha kryeministri Kurti. Ky njeri po ja mbyll rrugë vetes vetë, askush nuk i ka faj. Nëse problemi është problemi te ky, dhe ky duhet të jep zgjidhje. Si mbet ndikimi i presidentes Vjosa Osmani. Një takim e pat, por nuk është që pa përveç fotografive të cilat i sollën në median sociale, nuk u pa ndonjë reflektim. Nëse zgaboj, kemi diskutu edhe në takimin e kaluar, edhe më thonë kjo është që thot popullin gjuhën Shqipe ka që baba me logojnë thjesht sa me kryu rendin, për arsye se... Prit që me pasë takimit e tjera, por që nuk ndodhi. Na e dim realisht cila është fuqia politike e Vjosa Osmanit, dhe e dim që atë fuqi politike që ka pas e ka bardh tek lëvizjave të vendosje, nuk kam bri me rujt rolin unifikus që e ka pas, dhe veç mas tani lëvizjave të vendosje po si hyre në punë. Ka shumë pak mundësi që ta merr mendimin tanë. Thjesht roli i Vjosa Osmanit tani më është ceremonial, nuk ka qenë unifikus asnjëherë, vazhdon të mos jetë as tani, edhe pse në rast se flasim në nivelin e përfaqësimit diplomatik, për shkak të përvojës që e ka dhe të anglishtjes që e flet të rrjedhshëm, duket më mirë se sa niveli që e kemi të politikanëve aktual që janë pjesë e qeverisë. Nëse, të më thonë, kryeministri Kurti është nga kryeministrat që më spaktu ka pas vizita në arenën ndërkombëtare. Mendoj që nga njëherë është mirë që nuk ka pas më shumë vizita, sepse... Ka qenë besoj për shkak të raporteve? Unë menoj që në varësi kush e udhëheq vendin, është mirë edhe të jenë të kufizuara vizitat, për arsye se më mirë është me pas më pak vizita, se sa me pas më shumë vizita, me pas më shumë sanksione, e me pas më shumë dëme, po ajo çka ishte për Habib Mustaf, ishte deklarimi i Besnik Bislimit. Tha, nuk kemi krizë qeveritare, tha, po kemi mungesë të konstituimit të kuvendit, edhe unë habit në si dikush që është profesor i universitetit. Është ta që i marë sa ne kemi krizë të thellë institucionale dhe politike, qeveria është në detyrë dhe veç mas kemi qeveri të kundërligjshme, që është të shkel ligji në mënyrë flagrante, e që për vendimarrjen e tyne që janë kundërligjore, që është keqpërdorim i detyrës zyrtare, që sipas kodit penal të Republikës Kosovës, apo të i kalimi i autorizimit zyrtare, mund të binë në vepra penale e që të përfundojnë me ndjekje penale, që për veprimet që i kanë marrë për arsye se i kanë të i kalu edhe autorizimet të qeverisë në detyrë, dhe përveç kësaj, vetëm Besnik Bislimi dhe disa nga ministrat që nuk janë zgjedhur deputet apo zëvendësministrat mund të ushtronin, të vazhdonin të ushtronin funksionet pas certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve, për arsye se ligji për qeverinë e sakson në mënyrë specifike në 26 një ditë para certifikimit të rezultateve të zgjedhjeve, sa ata e dinë edhe kush do të jenë deputet, siç e kemi pas kryetarët e komunave, cilët kanë deklaruar me shkrim që në KQZ që heqin dorë nga mandati i fituar i deputetit për të shtruar autorizime të kryetarëve të komunave. Pse kemi heshtje nga fakturë ndërkombëtare? Gjembahiri tha që u bënë mëhor pra ndërkombëtarëve. Valloj, na e kem bo a Gjembahtirin një farë personazhi kështu. Edhe për metafora, po menoj që na si shoqëni do të më mbrinë një nivel tjetër, që deklaratat e Gjembahtirau mos më i marrë seriozisht, ndryshe kemi mirë pa që banë mëhor. Pra, nuk ka bëj Kosova është bohor kur i ka kriju vend Gjembahtirau për në arë shprehje me u marrë me politikë, me pas nivel përfaqësimi. Dhe sikur të kishte kuvendi i Kosovës njerëz adekuat në të dy kompet, unë jem 100% i sigurt që nuk do të na silleshin këto rrethona, nuk do të bëheshim gaz para botës, po gaz më të madh se sa me pas deputet Gjembahtir, nuk është as dështimi i 25 seancave. Prof, pse po heshin ndërkombëtarët? Ne mëse duket sa nuk do të kem debat se asnjëherë më parë frekuencat i kem njëjta me Ali.
shumë gjana vetëm u pajtova të thotë edhe me përfaqësimin edhe kush folën emrin të Kosovës, që ne nëse kthehemi në retrospektive edhe shumë të largë, do thotë në Jugosllavinë, do thotë Kosova ka tentuar të përfaqësohet dhe është përfaqësuar me njerëzit ma akademik të kohës, do të ma intelektual të kohës, që edhe në atë kohë në Jugosllavi do thotë ka pas njerëz do thotë që kanë pas interes të përfaqësimin e Kosovës në mënyrë sa më denjësisht. Pra, përderisa Argim Bardiri ka marrë votat e qytetarëve, është shumë këto është fatkeqësia dhe këto është dështimi i demokracisë që i jepet mundësia çdo kujt, dhe tjetër dështimi i demokracisë që vlerësoj është që 2 vota naive mund një të mençur. Edhe kjo do thotë nëse ka dështim demokracia vlerësoj çdo 2 pika i ka. Do thotë që ka drejt të voton dhe të votohet gjithkushi. S'kun këtë rast që përmendi Alia mos ti përsëris prapë, po ashtu edhe do thotë vota thjesht po shihet do thotë çfarë lloj përfaqësimi të deputetëve ki dhe mos prit më shumë sepse prej kësaj substance të deputetëve, kësaj përbërje, mos priti diçka mrekulli dhe mos prit diçka në atë kuptimin vedije të lartë dhe përgjegjësi të lartë të bërjet të politikave në interes të shtetit. Por që duke mos dalë jashtë profesionit tim, unë hallën dhe dertë është që ekonomia e Kosovës ka mbetur do thotë nën mëshirën e fatit, aq sa i kanë ato detyra, ato kompetenca, në fakt institucionet relevante që të kryejnë ndonjë procesim pagesa apo diçka, por që nuk kanë mundësi as të prokurimet, as të nderimet, as që me bëjnë investime direkte vetë qeveria e Kosovës ndonjë investim kapital të vendit që do të krijonte të parakushte për të bërë biznes të gjitha ato, por që bizneset në Kosovë janë në mëshirën e fatit dhe aq më shumë po i rendohen çdo ditë të bërit biznes. Unë nuk duhet t'i amnestoj bizneset, kur ka aty vend për kritik të biznesit, nëse kanë abuzuar me fuqinë punëtore ato, jem ndër ata që kemi ngritë zërin edhe në këtë drejtim. Por që kur flasim mbi bazën si është ndërtu Kosova, mbi bazën asoj që jemi orientuar në ekonominë e tregut, këto biznese me plot problemet që i kanë pasur, kanë kriju, do thotë, hyra në arkën e shtetit. Dhe në një farë ne do të harrojmë njëri tjetrin. Biznesi do të jetë, do thotë, kush janë me interesin në shtetëror, po ashtu edhe qeveria për shembull në ekonominë e tregut kritika do të intervenojë dhe të interesohet në politikat fiskale, të bëjë politika së më të favorshme dhe aty kur ka për shembull në biznesi probleme, qeveria prap do të ndërhyjë në atë kuptimin e drejtë dhe të mirë në rast kriza. Por qeveria po ndërhyjnë këtë rast jo për me lehtësu do të bëret biznes, po i krijon kriza biznesit. Dhe aq më shumë po tenton që një farë lloj krijimi i konflikte të klasa, këto që me një farë mënyrë si me paraqit biznesin para punëtorëve dhe para masës si diçka të rrezikshëm, si diçka të keq, që do të na me një farë mënyrë ta liftojnë biznesin, por që po marr parasysh që ka pas tash gjatë bisedës abuzime të bërit biznes në raport me fuqinë punëtore, por si të shoh ky biznes me këto probleme i ka krijuar afër 400.000 vende të punës. Gjatë gjithë kohës aty pari flitet që janë do të punësuar, që mund ta merrem me mend, po mos kish shumë biznese, ka do të krijon ato vende të punës të fakt të qeveria. Është diçka që edhe ato varlloj deklaratat e pamatura, kur tham pamatur në atë kuptimin jo të pavedishme. E ki fjalën sa ka kaluar koha e barrikadave dhe protestës. Jo të pamatur në atë kuptimin e naivitetit. Do të thotë diçka që nuk ka fare përgjegjësi në fakt publike kryeministri aktual. Që do të thotë deklarohet do të thotë diçka në mënyrë skandaloze që me këtë sjellje të kryeministrit aktual tash ja ka mbyllur rrugë vetvetes, po e ka humb komunikimin edhe me biznese kë. Tash vetëm ja rrugë që ai ka me bizneseve që ti realizojnë drejtat e veta është përmes gjykatave ose edhe përmes protestave, përmes daljes në rrugë me makineritë e tyre, sepse ky nuk i ka lënë hapësirë askujt që të diskutojë, bisedojë, takohet, sepse ne e dimë edhe gjatë kësaj qeverisë të kaluar, do thotë ky njeriu nuk më tha edhe me një medium tjetër që ky njeri nuk di as më ta mojt fjalën ky. Do të disi si e përfal ke edhe në shmëjke
me përfaqësuesin e sindikatës së arsimit, do të njëri shkon bisedon me ta, ai do të ish përfaqësues kudo që jepet mundësia, do të ky nuk ka do të kurfar përgjegjësia. Edhe për fat Prof, kur jem të ky muhabet, më fal që po ndërprej. Nuk është faja Albin Kurtit. Ky vend nuk ka opozit. E shohim ne profesoreshën Hykmet e Bajramit dhe të tjerët dalin shkruajnë status asionet në Facebook. Domethënë, thjesht qytetari don me pa një opsion tjetër, edhe I kanë pa veç dy opsione, veç një opsion. Albin Kurtin edhe të tjerë në gjëm, sikur ajo batuta që Arusha tha si vjet kanë më bodardha kur e vetën tha pse thasë mi kona. Domthon ta kanë ndërru që kanë më fitu nga gabimet e Albin Kurtit. Kanë qenë të përmbajtur domthon ne sot shohim ngritje çmime, inflacion të lartë, shtrejtim të rryms, ke shpërdorime enorme që asnjëherë nuk janë shpërfaq kaq shumë. S'po them që s'ka pas. Mirë, po shpërfaqja ka qenë enorme. Asnjëherë nuk kemi pa parti politike të sulmu sistemin gjyqësor kaq shumë, të sulmu prokurorinë kaq shumë. Ku janë opozitat? Nuk mundet as media, as shoqënia civile për me lujt logun e tyne, për me bot gatshëm rrëzimin ose transformimin e pushtetit, se në radhë parë këta do të më kallëzu që janë të pjekun, do të më kallëzu që janë të gatshëm me marrë përgjegjësi, për arsye se unë nuk jam edhe sot, përkundër qindra gabime që ka bërë Albin Kurti, nuk jam për të zavendësuar me dikën që s'ka guxim, më dalë mu ballafaqu që me dikën që s'ka platformë edhe s'na ofron alternativë që shka me zgjidh. Thjesht sikur të ishte lëvizja vetëvendosje, sikur të ishte lëvizja vetëvendosje në opozitë. Sikur të ishte lëvizja vetëvendosje në opozitë. Me tana këto gabime që janë bë. Këta nuk ishin guxuar me shku në televizion, nuk ishin guxuar me shku në kuvend. E në rast se partitë politike nuk kanë me bëkto, ndoshta kemi obligu na qytetarët, shoqënia civile, më janë ngushtu rrugët edhe më janë ngushtu sheshet. Me gjetë rrugë, por nuk po mundemi mu sheshet jo. Qysh? Nuk po mundemi mu sheshet. Na nuk I Edhe protesta fundit nuk është që kishte shumë biznese. Jo, ka pas është veç një diçka tjetër. Ne kemi pas kauza jo politike. Ne kemi pas kauza shoqërore, me cilën jemi ngrit për me avoku edhe për me fol një temë caktuar. Nuk ka qenë temë politike, nuk ka qenë temë e përmbysës, nuk ka pas protest me motivacion tjetër. Në rast se ka me pas mungesë, njerëzit kanë me pas dy zgjidhje. Ose mu që mu përballë me pushtetin, ose me ikë prej këtujt. Se në mjet kësaj opozite, në këtë gjendje që është tani, thjesht veç nëse Albin Kurti vendos thotë unë s'po du mu bë, edhe çu pja u lë pushtetin apo merrni. Edhe tani më shku mi lut. Thjesht nuk e kanë dhënë asnjë sinjal, që janë të gatshëm as me bë rivalitet, as për me qeverisë. Pra në pafuqishëm opozita. Jo, nuk janë të gatshëm për të kësaj, nuk janë të gatshëm atë interesuar. Tek rasti protesta, unë duhet ta bëj një dallim që protesta asnjë sa më shumë, vlerësoj që ka qenë protesta më serioze deri me tani si qytetar. Por ishte palendruar më serioze me qenë. Tek bizneset, unë vlerësoj që bizneset ta si duket u ndishin si të shantazhuar ata diçka. Kryeministri ofendojke, ata si u shfaqsojshin. Thotë sikur ata u bënin pishmana që dolën, thotë nuk ishin vetvetja. Thotë ata frikoshin të kërkojnë drejtat e tyne edhe sjelljen e tyne demokratike me don protest. Ndërsa kur flasëm, unë kam vlerësu protestën asnjë sa më shumë, protestën më serioze deri më tani që ka ndodhur në Kosovë në atë kuptimin e drejtave të konsumatorit. S'kemi pas asnjëherë protestë kësaj lloji. Për këtë drejtim, ka dashur më qenë më masive padyshim, por vlerësoj që deri më tani ka qenë më serioze nëse nuk do të them më masivja, por më serioze po. Edhe ka qenë vlerësoj që deri aty ka qenë shumë korrekte. Tek pjesa e bizneseve, sidomos nëse bizneset tentojnë me shku më këtë lloj sjellje, këta me një mënyrë nuk kanë nevojë as dalin më në protestë këtë farë lloj mënyre. Sepse nëse këta po thonë që ne kem kapital më shumtë dhe kem fuqinë tonë le ta tregojnë dhe le t'i tregojnë edhe Albin Kurtit që ne jem shumë më të fuqishëm se ti për nga ona e bërit e ekonomie, biznese, kem njerëz më zveti. Por si duket unë kam vlerësuar një sjellje atë shumë mjerone, shumë dështuar, janë me një mënyrë e nënshmuar ata vetveten. Njëjtën kohë kryeministri ofendojke
këta më së përsëris e shfaqsonin vetëm se janë dalë. Nuk ishte atyre në shfaqsimi. Aty ishte dalë ti për kauzën tonë drejt, sepse po i rëndohet të bërit biznes me tarifat e larta. Por që atë diçka vetëm nga njëherë po i ka disa batuta dhe alije që me një farë veç hajt kishë dolëm atë. Jo, është pak problem për te i kësaj, përveç neve që nuk kemi interesat të tjera, apo s'ka mundësi shantazhimi mes njërin për mekanizmave. Për ndryshe, përveç shoqënia civile, mediat, edhe analistat që kanë mujt, mi a thonë të vërtetë në sy. Tjertë, pushteti ka mekanizma, ka mjete për me bo presion. Po flas thjesht për protestën atë ditë, e kishte sjell edhe njësin speciale fatkeqësisht se ka menduar që e ka qenë në veri. Mirë po, e kishte përdorur si pretekst edhe defenderin. Thjesht nuk ka pas asnjë lëvizje nga trupat as për furnizim apo diçka të ngjashme. Mirë po, liderët populist kanë mekanizma dhe kanë mjete për mjë bo presion biznesov. A do duhet të ishte halama masive, do duhet, mirë po unë për mua ditë masiviteti ka qenë, mirë po do duhet të blokohej komplet traseja, pavarësisht kostos, në disa pjesë ka fush Kosova janë bloku për gjysmore, mirë po do duhet për arsye se edhe të pjesa kush tek spitali ka rrugë alternative që nga fshati Amerikan atje, mund të kaluhet te pallati i drejtësisë dhe mund të kaluhet te lagja e spitalit që ka rrugë alternative. Thjesht secili veprim që duhet bëhet, jo kundër qeverisë, po kundër veprimeve tyne të mbrapshta kushdo që është në radhë por, në rast se pengohen që to veprime keqdashëse. Se unë mendoj që nuk është rezultat i mosdijes mo. Flasim për keqdashje. Flasim për keqdashje dhe pas secilit dështim dolin me një kauzë të re, me një sulm të ri, apo me dyshime siç ka ndodhur në vazhdimsi, që i kanë pas vendet komuniste duke kërku armik imagjinar apo armik mbrëmshëm, për arsye se këto biznese të mira dhe të këqija që janë bizneset më të mëdha që i ka vendi, janë kësa pagusit më të mëdha, e në rast se ato i shkelin të drejtat e punëtorëve, shteti është këtu për çat punë, nëpërmjet inspektoratit mi mbrojtë të drejtat e tyre, edhe mi ndëshku qoftë edhe në aspektin administrativ, edhe financiar, kompanitë që i shkelin të drejtat e punëtorëve. Prof, shumë biznese po thonë që nëse vazhdon kjo rritje e çmimit pra të energjisë elektrike, s'kena me mujt me mbijetu, s'kena me mujt me mbajt çka shumë punëtor e kështu me radhë. Po ashtu kemi njoftim s'di sa ka zyrtar zëreja që në vitin e ardhshëm mund të ketë prapë ngritje të çmimit të energjisë elektrike, por nuk mund ta më kyç që është pra çakullën në median sociale. Nuk e di, pare ndoshta një muaj ka që, kom thonë që me këtë lloj qasje, kënë komunal tash, me këtë rritin e tarifa, sepse e kam përmend shumë herë, po të kishte dalë, do thotë me një strategji, kryeministri Kurti që po dojna me bën një investim shumë serioz në prodhimin e energjisë elektrike, saqë edhe qytetarët e kësa paguese dhe biznesi ishin pajtuar që ndoshta edhe prej paga tyne me nda që me bën thotë një stabiliment të ri të fuqishëm, jo vetëm për konsum brendshëm, por edhe për eksport, që për shembull, comme thonë, si gjenerat 5 vitet kursena më shumë do të bëjmë diçka që ta kemi në një farë mënyrë si përparësi krahasuese si Kosovë, që të kemi diçka më shitna serioz. Por që me këtë lloj çështje ky nuk po bën zgjidhje që më thonë po i rriti që të herë tarifat, po ky në vazhdimsi sepse kur mbaresh ti komplet prej importit, ti normal që nuk i rrugë zgjidhje se këto biznese ose do të qëndrojnë treg, e të furnizohen me tarifa çfarë tash ja u mundson kjo qeveri me ata fa njerëz afër veti që po i licenson për me furnizu me energji elektrike, ose edhe tjetra edhe efekti ekonomik, këto është problemi, tash bizneset. Nëse kanë mbi 50 punëtor, këta nëse nuk mund ta përballojnë këta në mënyrë detyruese, do të ulin aktivitetin ekonomik dhe do të ulin edhe punëtorët. Pra tash krejt do të mesin 49 punëtorë. Për cilën është qëllimi kësaj politike qeveritare? A me rrit punësimin, a me rrit papunësinë? Pra do thotë këta vetëm logjik të bërit e ekonomi nuk kanë. Pra fare nuk është duke interesu Albin Kurtit që se çka do të bëhet me biznesin, çka do të bëhet me fuqinë punëtore, a do të rritet me një mënyrë të bërit biznes në vendet të fare s'po intereson. Dhe është më shumë ky po don ti sulmon bizneset gjithmonë përmes
që shtojnë vegjelis për mes popullit, për mes militantëve që ju jeni e keqja e këtij vendit. Para më do të kjo po tenton që çdo gjë që ka zhbo para se marrë ky pushtet me paraqit diçka si të rrezikshme, si të keqe, që pa marrë parasysh masiv të janë kriju edhe kjo ekonomi e tregut, edhe këto institucione, bashkëpunim me mes ndërkombëtar, jemi ardhur deri këtu. Edhe mes ndërkombëtar nuk la do të thotë pa sulmuar diçka që deri ku do të shkon. Unë do të thotë ka ditë që tani tuti, unë jam deklaruar që njerëz intelektual, njerëz me mendje të lirë, të pavarur, deputet gjithë, do të bëjnë një zëri që një ditë tutje ta parandalojnë sjelljen flagrante të këtij profili siç është Albin Kurti, që unë kam bothirë që edhe dikush, nëse ka menduar të hyjë qeveri me Albin Kurtin, ai nuk do të jetë shpëtimi i Kosovës, por do të jetë armiku i Kosovës. Pra tani tutje nuk ka, unë kam thënë edhe dikun tjetër edhe jam duke përsëritur që as kërkim falja më nuk mjafton nga Albin Kurti, sepse askush nuk e ka me borxh çdo ditë çohet në mëngjes do t'i ofendon çdo kategori. Nuk e ka askush me borxh. Krejt që e ka me borxh i ka marr votat, le ta bas zgjidhjen e qeverisë, le të qeverisë, por jo çdo ditë që çohet në mëngjes ti ofendon njerëzit. Tash po bie që shumë punëtorë mund të rrezikojnë me vendin e tyre të punës në disa biznese që ekonominë e tregut kështu e jep, sepse nëse nuk ka mundësi unë ta përballoj në fakt këto tarifa e uli aktivitetin ekonomik dhe i largojnë nga puna, sepse nuk ka mundësi. Sepse logjika të bërit biznes është që të ketë fitim, jo humbje, se tash ky mbetet edhe biznesi, ata bankroton apo ta vazhdon biznesin, ose alternativa tjetër të largohet nga vendi. Këto mundësi të mbrapshta, kjo qeveri me këtë sjellje të zërrejës, sepse unë kam thënë në dikon tjetër që zërreja është thjesht teatri i kukullave. Kokën, duart e tyne dhe këmbët e tyne i lëviz Albini. Ata vetëm janë sa për me plotësuar në fakt koloritin aty, sepse mbrapa tyne qëndron Albini dhe këto nuk ke nevojë me qenë edhe shumë inteligjent apo diçka në profesion, kjo më së e qarta. Ali, në protesta ditë keni thonë që kjo është veç fillimi. Sepse duhet marrë në masa protesta tjera, duhet kemi protesta të radhës? Po fatkeqësisht ne nuk patëm konstituim të kuvendit. Organi i cili është punëdhënës edhe mundet me kontrollu zëren, bordin e zëres, është kuvendi i Kosovës. Në mungesë të kuvendit ne nuk mund të organizonim protesta, po protesta pa fund, pa kuptim për arsye se ata janë dy mundësi. E para është nëpërmjet të kuvendit, të thirren në raportim dhe të obligohen ta ndryshojnë vendimin, në rast se nuk e ndryshojnë vendimin, shkarkohen dhe të mbrohet një bord i përgjithshëm, ose t'ju shkojë prokuria të dera dhe ata të përfundojnë në burg për shkeljet, për domet që ja kanë shkaktuar edhe bizneseve, edhe qytetarëve të Republikës Kosovës, se me ose pa dashje janë bërë pjesë e mafisë energjetike. Po sa të konstituohet kuvendi, ne do të vazhdojmë me protesta, deri në marrjen e një vendimi meritor që është anulimi i këtij vendimi. Për arsye se ta shpjegoj, anulimi e kthen në pikën zero dhe pasojat financiare që janë shkaktuar duhet të rehabilitohen, edhe të hapet diskutimi çka duhet më ndodhë në sektorin energjetik. A duhet qytetari me i pagu keq planifikimin, me i pagu humbjet, me pagu keq menaxhimin, me pagu vanesën në remont dëblloshev, të vanesës së projekteve të energjisë së ripërteshme. Thjesht qytetari i Republikës Kosovës është tabel qitje për secilën neglizhencë ose dështim institucional, pa marrë asnjëherë si kundër shpërblim në fund të procesit për cilën do pagesë apo për cilën do dorim që ka pas, për arsye se ngritja e çmimit të energjisë elektrike qytetarëve dhe bizneseve nuk ju garanton rrymë cilësore dhe nuk ju garanton rrymë 24 orë. Nuk ka më rëndësi, ne na u ka shtrituar rryma 16.1%. Është ajo ideja, kemi me mojt një generator rezervë. A na garanton rrymë 24 orë? Nuk na garanton. A na garanton rrymë cilësore që janë tofta me na punu krejt teknika e bardh apo inventari makinerit që i kemi shpi? S'na garanton. E çka ndodh quhet bën qeveria? Qeveria për një mandat stimulon me nëpërmjet subvencioneve
blerjen e pajisje eficiente për energji. Ti po thu nuk po kam energji, po do të mu rrit çmimi për arsye se s'kem kapaciteti, në tjetër anë quhesh e subvencionon. E kjo farë zinxhiri subvencionimit, mandej nëse në një lagje, një ose dy blin klima, atëherë shndrohet mod, shumica e familjeve që kanë mund nxehen me dru, me fëngjill, me pelet, kanë kaluar të gjithë ngrohen me rrym. E pastaj kur e kem në fazën e pikut, apo se kohën e pikut, që është nga 7 nga ora 19 deri në orën 23, është e papërballueshme, mund të krijohen edhe avarin sistem, pa arsye se kidsit nuk i kanë mjaftu 12 vjet për me bon rjet funksional. Pa arsye se humbjet në kost janë dukshëm atë vogla, mirë po edhe aty ku kem humbje, edhe aty ku kem kesh menaxhim dhe kesh planifikim, kërkosh nuk jap llogari, siç e kemi pas rastin në Kek, kur për një vit ka mbet për shkak se jo në thësh qëllimshëm. Keq procedurat e prokurimit, Kosovë si ka kushtu 37 milion euro me pagu blerje të rryms për shkak se kalon Nagib Krasniqi bllokun ne ka qenë në remont nëpërmjet procedura kundërligjore. Thjesht ne mund ta kuptojnë rrethonën kur kushton shtrajt rryma me ble, ama nuk mujmë me kuptu. Kur dikujt i kushton traseja energjetike, që me shpjegu çka është traseja energjetike, kemi më shku në Shqipëri, në Tiranë, për më shku në Tiranë do të më shku në për Kalimash, në tunel. Na e kem pagu tunelin 800 euro. Dikush e ka pagu 40 cent. Shqipëria e ka pagu 40 cent. Njëjtën trase, na e kem pagu 798 euro. Nëse që kjo nuk është hajnie poster, unë nuk di çka është hajnia. Thjesht 2 milion % e kem pagu trasen për megawatt mashtrajt se krejt vendet e rajonit. Na nuk jem as qasht posën, sikur tishim nga Dubai, po nuk jem as qasht marë, më na mashtru dikush në pikë dite. Thjesht, se cili prej tyne mundet më koni knoqen, mi thonë bravo kryeministër, atje më na shoh neve që na jem bashkëpunëtora, paguem nga fuqiqja, nga oligart, nga kushdo. Është veç një diçka e rëndësishme këtë vend. Sa më mirë ka më qeveris ky. Ka me siguru mandat vetës, ka me bo këtë vend më të mirë për fëmijët tonë, për arsye se fëmijët e vet nuk e kanë këtë vend. Thjesht në hala në shumicën e shtëpive të shëndetit, spitale regionale dhe në QKK mungojnë bona nga lista esenciale e bona, po flasim për vitin 2025. Nashta mas disa vite ose mandate dikush ka vakt me prit, mirë po na jem gjenerat që na ka shku një jetë të prit, ose shto 4 vjet bëhet mirë, ose shto 4 vjet bëhet mirë. Profa, kemi shku diçka përfund për atë pjesën që tha Alia, apo po e përmbytëm? Ka më shtu. Unë vetëm pak a shumë që një rezume për flasë për metën e poshtë, se jo diçka që ta kontestoj Alinë, sepse tash këtë herin e konë njëjtë në dhimbje. Shumë interesante me si me thonë, reflektimin dhe sjelljen e kësaj force politike dhe të qeverisë Kurtit që çdo gjë çka ka akuzuar dhe ka kontestuar para se marrën pushtet. Ama sigurisht se më pasrujt me listë, si thojnë edhe. Që gjitha ato gracka karadha më këtë se tjerë i ka akuzuar në atë kohë kujtohet panin që nuk po bën qeveri, do thotë tash do bëj hera 25 pra vetëm po shllajfit. Tjetra i ka akuzuar që biznesi po vuan se rezultate politika të jo favorizuese ndaj biznesit dhe produsit vendor. Hiç më larg dje më ra me një produs vendor të këpucav, që thot nuk kam qenë i kënaqur me trajtimin që ma kanë bë qeveritë e kaluara, prita thot nga kjo. Thot nuk e kanë marrë këpucën tonë për polici dhe ushtri, por thot e kanë marrë një këpucë nga Turqia, aja biznes nga Turqia, dhe thot, është në listën e zezë ndërkombëtare që ka manipulu, thot, këpucë e më cilësore, më e lirë, nuk e kanë marrë këta 98 e kanë marrë ata 200 euro. Pra vetëm kjo dallimi 100 euro më shumë këtu ta krijon përshtypjen që dikush këtu i ka ra thjesht korrupsionin. Kështu që çdo gjë, do të thotë çka ka akuzuar, do të thotë ky çdo ditë po bie vet.
Këtu nuk ke nevojë as të akuzon, vetëm shifë mënyrën e të qeveristrit. Dhe aq më shumë ju kujtohet që edhe garderoba ty në para se marrën pushtet ka qenë normali se jona, se erdhën ndryshuar këta. Edhe këto është për ti komplementu në ato që halal ju qoftë, vetë pasurohen për një pjesë të militantëve. Për imbojnë ashtu që ne jem për me nda me një mënyrë të mirën dhe të keqen së bashku, por me ata të mirën për ndajnë vetë, a më të keqen bjalon vetëm shumicës së qytetarë. Shkoni mira e thonja që e ka njëni për politikanëve, për profesorëve të Shqipënisë, fa na mesatarisht i hajmë 2 pula. Po, unë i ha 2 pula, ti nuk anë asqa. Kjo mesatare, në ekonomi këto është shumë abuzuese me këtë mesataren, sepse të paga mesatare, gjithmonë do të mirët e realja që mja vërtetu Alisë që paga minimale është ajo që prek shumicën. Se kër hinën mesatar, për shumë presidenti, kryeministri, disa ta ulin sa e marrën tëtë sepse rrëth koeficientin kur flasën, për shumë. Ajo 17 është koeficienti, ky tjetri ka 2 për shumë. Do thotë një 5-6 paga, hinë kodrët një pagës ati. Kështu që kjo mesatare që përmendja Alia 2 pula, janë vetë edhe të tjertë asë një. Kështu që këtë derigje, kem këtë gjendje, nuk kem nevoj për politika populiste, nuk kem nevoj dhe tëtë në jopën leksione asë një lider, ashtë më shumë edhe kujtanishëm, por nëse ka dhe tëtë politika zhvillimore, orë në liti gra e ka mundësin ende për të abo qeverin, por që unë e thashtë gjatë bisedës, nuk di kush ka me pas besim të vazhdojnë qeverin me këtë profil, sepse kjo njeri nuk din as shok me qenë, dhe thotë. Kështu që nuk ki mundësi të ecë me ta. Edhe në fund, kisha unë mësë jale fojë këti. Fojë është të opozita. Tani është fojë të opozita. Ky vend nuk ka opozit, se ky nuk kish mujt me usjell ma si KPDI. Tani e tutje, nuk është fojë ti. Tash nuk është fojë ti. Tash ky duhet të përballet me një opozit çfarë e meriton, ose nëse dojnë me vazhdu kështu, me boj luaj Facebookut, edhe deklarata televizive, le t'ja bojnë numrat edhe t'ja lëshojnë udhen, me dalë me kallëzu pralla në Facebook në televizion, që ato që i bojmë për ditë, që mund t'i bojmë secili nga shoqënia civile apo nga analistat. Atëherë Ali, faleminderit që ishe pjesë e këtij emisioni, faleminderit edhe profesor të nderuar miq, kaq për këtë takim, takohemi herën tjetër, dhe atëherë më mbet me programin në vazhdim nga RTI.